Çfarë? A i ki kry hallet tjera deri te dalje, se me dalë është kollaj me dalë. O vlla, të le ma mua se unë kam një jetë të tërë para teje, Sami. Ne. Po E, ti ma, po kush? mundet bësh tënden, po mundesh të bësh një bamirësi te një njeri që e di nuk jam djalë i keq, e që të doja me vërtet si vlla e të dua si vlla, më ndihmo dal në një xhiro vlla, zë në një shoqe. Po 52 shëbër. Duhet zë në një shoqe Sami, duhet dal për në një kafe, duhet vete nga plazhi të bëj vrap. Ke hef 7 Bugatti zë Sami të njerëz të huaj, jo me të një vlla jot i vogël i vuajtur. Bëj një bamirësi të një djalë që e di si e Po kam zemrën. Nuk po di. O Sami, nuk jam djalë që ta harroj, ta kthej mbrapsht vlla, vetëm lëm kap pak veten e të ngrihem. Nuk i mungret më. Kush, a di ku e ka, a di ku e kam problemin unë? Unë s'po muj ta kap trenin lëvizje vëlla. Se po të nali treni do e kapsha. Po trenin lëvizje se kap dot. Sami, A ndëgjon, jam rrit me a, njerëz? underground. Jam rrit me undergroundin në Londër unë Sami. Trenat i kam nga që fëmijë vëlla. Kam hip në për trena që fëmijë dita ngas undergroundin e Londrës Sami. Unë jam Shqipni, vetëm duhet pak ndihmë vëlla. Ty të dua si vëlla, të kam dash si vëlla, e të respektoj si vëlla se s'ta hedh poshtë atë që bëre. Ishe i vetmi. Po më duhet pak ndihmë. O Guqëm, Guqëm të fol për trenat e mi, jo trenat e tu. A kapet, a Ku i ke kapet trenat do tu? trenin lëvizje edhe qëndron binar çdo. Po kam trena vëlla se s'mund ta kap trenin se ndron binar çdo 3 sekonda. I don't understand what you're saying, Sami, po një gjë që po e kuptoj ti vetëm me 2-3 butona gishti mund ta rregullosh makinën. Jo vetëm ti, po ti vetëm një po të poshtë te sekretar. More s'është problemi te makina vëlla. It's done. Unë jam në hallë, Sami, e duhet dal nga ky halli. Unë ta kthej në çdo lloj mënyre. Ke bërë 7 Bugatti bamirësi të njerëz të huaj vëlla. Një ndihmë vëlla, that's it. Lëm dalve unë të jetoj pak rini vëlla. Like, brenda 2 javë kam pak 10 milion shikuesa. Ti e di unë vetëm vendin do e kem të shtëpia te gër gëri vëlla. Dakor, po çka të vinë ata shikues që i ki 10 milion? Qa më vinë shikues se ditë për ditë vetëm me pozitivitet heci e provoj të përçaj si një djalë i vetmuar vëlla. Një djalë i vetmis, qysh e pen fiu im, e qysh më ke ndjek para se të na prezantonte Alexi Sami. Mos ma harro këtë gjë vëlla. E di, ti e di, të dua si vëlla, e të kam dash si vëlla, e nuk ta hedh poshtë kurrë. Po e shikon situatën që kam, bro. Nuk po rri dot stabil vëlla, më duhet pak ndihmë dal stabil, bro. Guq. Më morën shtëpinë 18 vjet. Ma manë rrugës, Dakor, për qa, dakor, vetëm po, për cik audiencë. Aty e kisha fjalën të treun, po të rrin të treni stabil në një binar, njeri edhe do të afrohet. Ditë për ditë, ditë Po për ditë me treni Alex po lëviz Vishën. nga binari në binar, Na, o. na, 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 Sami, ti po provon të më fusësh kategori skizofreni. Mos më bëhet nxjerr letrat e doktoratave të tërë që kam thënë je mirë. Nuk ke nevojë as për Jo. ilaçe. Aty po i Jo, bie, vlla, Sami. kuq, po ti Po unë do qëndroj. Dëgjoj, kuq, ti Unë ta them këtë gjë, unë po ta them. Jo, me para wallahi pesë e di do minutave, qëndroj. Para 5 minuteve, a ishe live me 17.000 persona me Milin? Sami, po më përmend njerëz që nuk kanë rëndësi në këtë bisedën tonë. Nuk, unë as nuk po rri këtu, nuk po Po nuk mërzitem, duhet unë jam ai shumë i live, po qetë. vlla, pse u fute pra? O Sami, ti tani po provon të më gjykosh mua për diçka, ti ishte në një njeri tjetër, të kishte ndodhur ty ajo gjë, jo shtëpi, po ti do kishe Jo, shyrë një fis të tërë, Sami. Ti si Jam Sami, të ti gjykun e si ty, se Sami s'moj që me je. gjykun e ty, po unë isha Po sa, po provon të më japësh një këshill vlla, të ishe ti në vendin tim, të ndodhte ty. Lej rahat, vlla. Alex, nuk hyra në këtë, me disa zorë më vjen mua me Shif dalë. këtu, vlla, shif, ngjo mu. Ngjo. Nuk kam lyp një herë në jetën time edhe në burg, kur s'kisha, më jepni një duhan për respekt, e ktheja dy, derisa kam vajte 10 paketa cigare, Alex. Po çunat e vërtet i din historitë e mia. U futa në këtë Vlla, platformë me fol pak, me komuniku. Moderator. E dia Qa unë t'ju për duhet, lek. zemra, Hiq ishto. Qa t'ju duket pak gabim? Hiqni kret, mos e qani kryet. Moderator, thirrni një tjetrin, ama. Po nejse, kështu pas vetë janë shqiptari. Bot në kohë. Unë nuk po shajeni. Po, Në nuk e dija që kishin traditat kështu, ftonin tjetrin për darkë neve edhe i thanin qifshat vdekmit. Stafullah, vlla. Po nejse, kështu pas ka qenë Shqipëria jonë në këto ditë. Po besoj se akoma ka njerëz të mirë në këtë tokë. Ose gjejmë ndonjë njeri të smurne e tallemi, e rrahim të bashkë njeriun e smurne. Ti duhet me konë kam për tëra kontrollet, vlla, nuk kam asgjë gabim. Nuk jam me ilaçe. Po nejse, po patë ndonjë doktorat më të mirë, iki prap Angli e kontrollohem. E bëj prap kontrollin tek spitalet e çmendimit, shikojnë sa i smur që jam. Ore tauni Allah, tauni se ditën e kiametit e di që e fitova vlla. Ditën e kiametit e di që do e fitoj e të kam për ta fituar. Edhe kam për t'i tërhequr sa tjerë me vete, që të ngrihemi të lart. Inshallah ju pasuroft. Ju pa pjesi. Man, I wanna try play the Can your phone do this trick? Come on, bro, it's tiring, fam. Na jam lodh, o vlla. Jam lodh, me. Jam lodh me vetmin. Duhet më kujtoj në njëri në komente që pak të një i lirë që të ngrije me të hanë një gjë, të bëj në një kafe. Që që zoti tani e kujtova veten të bëja kafe, se harrova që kisha. I had Si më tërhiq në një orë zvar me pranga, prap si prap nuk dorëzohesha, ma I had thoja. Po më keni bërë rritemin si kur mafia Gucci. Na, fam, nuk jam mafia, fam. Nuk jam mafia, bro. Jam thjesht një djalë që u zhgënjeva ene. E akoma filloj të zhgënjehem, po shqy zoti, sikur po forcohem në këtë zhgënjim. Shyqyr Allahu. Lozni vlla. Keni bomba, do hidhni dinamita në shtëpia. Nisni ue ue kërcënimi. Kshu jam, kshu linda, kshu do jem. Paktën kam dhe orën time të floririt me vete. Tauni e gjithë. Laugh in it. Laugh now, cry later. Fam. Ha ha ha. Hi hi hu hu. Më duhet Big Snipes. Unes, shif që Faleminderit një, Zoti është top. Faleminderit për tëra komentet pozitive. Shumë respekt. Faleminderit për tëra zemrat që po nisni. Faleminderit gjithë bashkë. A ka ndonjëri dorez të 30 sekonda? 20 sekonda dorezeve snipe. Does anyone have a glove and a snipe at 20 seconds? Çano, ka pe lajmi. Po pate në një vend nga Big Brother me lënë Aleksin një javë atje. Ta ngre audiencën herë 3. Plus edhe mund ndodhi në një gjë me aksion, mund të puth në një gocë. Cili je? Të që të bëjmë, që të bëjmë, o? Po them, po, Çano, ka pe lajmin. Na qas një vend të Big Brother na provo me një provë 10 ditë. Edhe mund të keni në një aksion, Gucci mund të puthi në një gocë live në Big Brother. Për zotin, rëp nuk jam djali i keq, vlla. Vetëm që më kapin ato errësirat se jam rrit kundër 20, 30, në një kemi pa 300 kundër. Po jam djalë që kam qef humor, shaka, kam qef të mësoj bablet. Nuk jam aq i çmendur unë që mund të fusni atje e mendoni o do feri njerëz, do vrasi njerëz. I'm not crazy, bro. I'm not, për zotin, nuk jam crazy. Vetëm vetmia errësira të bën kështu ndonjëherë. Wilson, okej. Plaku, miruni që të deri zama. Nevojën e Top Channel ka pe lajmin, kam nevojë, po deshe me rrit audiencë, do në një dokumentar, ta jap unë jetën reale. Qysh është kur përdoresh rrugëve. Do iki, do iki, do ikim Big Brother, do ikim të dy. Të dy, mi janë Alex Visha Top Channel. Respekt të gjithë njerëzit, thank you everyone bro. Edhe po qasët njerëz tjerë, mos keni merak, nuk zihem kështu, nuk jam tip që zihem para, jam shumë i qetë, vëlla. Se për mua do jetë një shans i mirë, mund të ndihmosh të eci para me jetën. So kape lajmin Top Channel. Kam nevojë për të ardhme, duhet punoj për të ardhme të mirë. Po te gërgëri, si do ja bëjmë? Te gërgëri, bro, pa që të fat, inshallah, që ti them, vlla, Zoti i pas, pasuroftë ne. Unë Pa si falenderoj, Eduard, a? unë falenderoj kinezin, kinezin va një shans nxjerr 100 pound, 200 pound ditë, jam okej. Inshallah Top Channel ka pe lajmin më ndihmo të nxjerr 1000 ditë. Plus edhe audiencën ta ngrit, ta ngret të herë 3. Nuk jam i ftuar te gërgëri, për çat vit vlla, më A tallën si jam i njerëz. ftuar për zotën, po unë do shkoj. Po më va ndonjë copë që të ha diçka pse jo vlla. So man. Si, në qa kuptimi copën? Kem për të ngrënë Alex. Ka marrë uria vlla, duhet ha. Nuk funksionojnë me gjërat falas. Hungry, i do hangër për shtë natë, Luana. Ua, që të? Është shtrenjësuar gjendja këtej Alex, duhen lek vlla. So man. Janë shtrenjësuar gjërat. Bo që ka trujtë zote me që të kishur ci. Jam shtretua. Çunat e Londrës, çunat e Anglisë, kapni lajmin. Andej nga Londra, sidomos nga Anglia, kam filluar po të van akuzë, nuk kam më çështje me juri. I keni tëra çështjet ti me gjykatën. Nuk ka më juri, me pak fjalë më mirë vetëm shko fajtor në çështje. Hapni syt, mos bini viktim. O Guq, Urdhro. do hapi platformë timen këtë javë. Po si kam kallzu kërkuj. Mirë do bësh. Seriozisht e kam. Për zotin mirë do bësh. Unë dua me hap brandin tim, unë dua të shes triko komplete me No Way Man. Edhe Okej, jelek. do vish ke platforma eme. Po, vlla, më ftove, se s'bën. Pse jo? Jo, më të ftu të ftoj, po lek s'kam, se të kem... Se sa, Sami e tha në një mënyrë që ti po rrit audiencë për të keqe. Nuk e rris audiencën për të keqe, Alex. Kam pa 2 javë 8 milion shikuesa në account të ri, vlla. Ta kam treguar me fakte, urdhro para një javë si ishte. Shiko 7 milion shikuesa para një jave, Alex. Urdhro, vlla. Në live, kam pat 7 milion veta. Data 20 november ka qenë javën e kaluar. Ka vajt të diku të 8.5-9 milion veta brenda 3 javë që dola nga burgu. E pa shar, Alex, nuk kam shar asnjëri, kam ndejt me ty duke folur për muhabete të rriqe leshave. Ta kupton, vlla, nuk jam njeri që dua të rri në këtë platformë për negativitet, kam qef të mësoj, të qesh, të loz, sport. Unë po bëra afrikan të hipnin majt pemës duke loz me sportet, 24 orë pa gjumë. S'mundet më foj Sami atë gjë mua. Të gjykuar të tërë gjykojmë, po edhe ndonjëherë duhet të shikosh veten pasqyrë para se ta gjykosh tjetrin. O Guqo, ju as ke pas gjitha dashur o vlla. Të shkruaj ti dashura ime. Jo, jo, shkime shkime. Ah, sa më mungon kjo goca. Rë. Ishte shoqe mirë, piva një kafe me këtë në Tiranë. Ue, me ke klasë, për atë punë do këti ke klasën, e? Ma ofroj makinën kjo Alex, po ma ofroj, na Alex, that's not me, man. Nuk jam unë ai. No comment, man. That's not me. Yes, bro. That's not me, bro. Alex, nuk jam unë. That's AI, vlo. Pa anyways, Alex, kjo goca më fali makinën, i thash nuk e pranoj dot, më vinte zor me pranu makinë nga shoqet.